Heroit legjendar Kadri Cakrën. Mallakastra legjendare, në çdo betejë nuk u ndale. Trimat i kishe në male. Ishte rrapua me Kadrinë që luftuan për lirinë, të çlironin Shqipërinë, Nënë e bukur Gjeraqinë, në Cakra linde Kadrinë, atë lule trëndelinë, që dha jetën për lirinë. Kadri Cakra kudo që shkoi, në krye të ballit qëndroi, drejt fitores i çoi. Të çlironi Shqipërinë, në çdo vend në çdo krahinë. Kadri Cakra një si luani, i dhimbej shumë vatani, prandaj në Muki ai shkoi, Mitat Frashërin takoi. Delegatët që takuan, programin ja u lexuan, që të mbronin vatan, të luftonin për lirinë, të bashkonin Shqipërinë me Kosovë e Çamërinë. Komunistët nuk pranuan, Enver Hoxha me Dushan. Atdhenë tradhtuan, me Serbinë u bashkuan. Shqipërinë e përçanë. Në vëllavrasje ata na çuan, u vra vëllai me vëllanë, dolli hapur tradhtia, udhëhiqej nga Serbia. Shikoni more shqiptarë, se kush ka qenë tradhtar, komunizmi në Shqipëri solli vrasje dhe varfëri dhe edhe tradhti. Balli kombit kudo që luftoi, Naim Frashërin kujtoi, që ju jepte porosinë, kini kujdes tradhtinë, se na shesin Shqipërinë, Enveri me Miladin, ata ndanë Shqipërinë, Kosovë dhe Çamërinë, komunistët kudo që vanë, ballistat, ballistave mbrapa ju ranë. Ballistat i penguan, mbrapa atyre ju ranë. Kishte lidhje me mbrapa me babes ju ranë. Kur luftonin me gjermanë, komunistët ne i pamë, me njëri tjetrin u vranë, aq të pabesë që janë. Shqipërisë i erdhi fati, balli kombit ishte gati, në krye ishte Mitati, që luftoi për lirinë, në çdo vend që luftoi për lirinë, Sonni porosinë, të Avdylit e Saminë, bëni dritë Shqipërinë, në çdo vend, në çdo krahinë. Por, Po Shqipëria, se ka vuajtur Shqipëria, se ka vuajtur për ju ka nevojë Shqipëria, se ka vuajtur nga tradhtia, nga Greku dhe Serbia. Ne nuk në mukje të gjithë i pamë, Enver Hoxha me Dushan, me Serbinë u bashkuan, Kosovën ku Kosovarët ku do thanë, me shkjaun prap na lanë. Teksti i këngës Kënga patriotike kushtuar heroit legjendar të atdhetarit të shquar, Kadri Cakrën, që do të bënte dritë Shqipërinë, u pregatit me kujdes dhe me përkushtim nga Avdyli Izaj, nipi i komandantit të Ballit Skrapajt e Temovës. Bravo!